Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala al-Mustafa wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Vazhdojmë inshallah, me ligjëratën. Tash është kjo pjesa e tretë, mund të themi. Edhe kemi baza e tretë nga porosia kuranore, nga mesazhi kuranor, thumma tatafakkaru. E pastaj të mendoni thellë. Nëse ju kujtohet pak rikujtim se ajeti kuranor që Allahu subhanahu wa taala neve na këshillon me atë këshillën, edhe kur na porosit Allahu diçka apo na këshillon apo na çon ndonjë mesazh për të cilat ne çdo herë duhet të jemi në vëmendje. I gjithë Kurani ka kësi mesazhe kështu. Edhe Allah subhanahu wa taala atë porosin për ban, e ne çka duhet me pas parasysh, që të angazhohemi për Allahun sinqerisht. Qoftë ajo domethënë në grup apo individualisht. E pastaj kjo e treta, që është tash pjesa e dersit, thumma tatafakkaru. Pastaj ju mendoni. Vetëm një analizë me bë, vetëm një analizë. E para e kemi marrë vesh se Allah subhanahu wa taala kërkon për neve mu angazhu. Mirë po, Allahu azza wa jall s'pranon ndryshe përposa sinqerisht. Edhe Allahu azza wa jall e ka lënë në vullnetin ton angazhimin ta bëjmë qoftë ajo individualisht apo në grup. Mirë, ç'ke e treta, thumma tatafakkaru. Edhe ka ardhur me këtë thumma, që është domethënë lidhës në gjuhën arabe, që ka të bëj me kohën dhe radhitjen. Pas një kohe, pas këtyre vjen domethënë që mendoni. Ndonjëherë në realitet e shohim që me të vërtetë ajetet kanë nevojë pak të shkoqisim, në pak të mendojmë rreth këtyre ajeteve, edhe të shohim se ç'kjo e treta, thumma tatafakkaru. Pastaj të mendoni, të meditoni për çat angazhim. A e merr ndonjëherë vendin e parë? Para se të angazhohemi sinqerisht, në grup apo individualisht. E duhet me mendue, po pastaj të angazhohemi. Para mendoni pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Para se të vjen shpallja për të angazhu si pejgamber. Çka ka bën? Tan kohën, se sa, domethënë sa kohë i ka shkuar të del prej Mekës, të hinë shpellë, ndonjëherë edhe natën me kalu atje, e pastaj me ardhë me një kohë, me ardhë qasti, momenti, me ardhë Gjibrili me provah. Mirë, në shpellë, çka ka bë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam? A ka shku me pushu? Apo ka shku me bë diçka? Ka shku me bë këtë tretën. Ndonjëherë kjo e treta, do thonë e kërkon se na nuk e bëjmë tash angazhimin e pastaj bëjmë llogari. Kjo është në pazar ku të bësh. Mirë po për angazhim, kjo të tefekkeru ndonjëherë e kërkon më përpara. Njeriu nëse del me bë thirrje apo me bë diçka, edhe shkon me një vend, aty para se me fillu me thirrjen i duhet njerë të njeh rrethanat. Ta njeh popullin, t'ja njeh, domethënë, adetet e atij populli, gjuhën e kështu me radhën, e pastaj të jetë i suksesshëm. Domethënë kjo thumma tatafakkaru është shumë e rëndësishme edhe shumë e përgjithshme. Po do njëherë, edhe pse kemi rendit tretën, edhe pse ka ardhur në ajet e treta, në praktik e gjejmë të parën. E pastaj të mendoni thellë. Edhe njerë për përsëris se Allah subhanahu wa taala neve kur na ka këshilluar me këtë mesazh kuranor tash. Innama u'idukum bi wahida, ju këshilloj me një, se Allah subhanahu wa taala e ka thënë këtë Kur'an, pas këtij Kur'anit më nuk ka. Kjo është libri i fundit qellor. Libri i fundit, do të thotë që i shpallët, pejgamberit fundit. Na jemi ummeti i fundit me këtë din. Nuk ka më. Kjo këshill është përfundimtare. Edhe na do të me mendu mirë. Pra në këtë bazë bëjnë pjesë këto detaje. Marrëveshja në metodologjinë e argumentimit. Na jemi një ummet që flasim me argumente.
Flasim argumente, nuk flasim me hamendje, nuk flasim domethënë pa mbështet dikun. Kur flasim për fe, ato i mbështetim në ajete kuranore. Ajetet nuk ka diskutim atje. Ajetet janë krejt kanë ardhur mutawatir. Kurani ka ardhur mutawatir. Nuk ka diskutim për ajetet. Nuk i mungon një harf Kuranit. Diskutimi ka qenë te hadithet. Prej haditheve dallojmë hadithe që kanë të vërteta dhe që nuk janë të vërtetë. E këto që kanë të vërteta, më thonë aty mbështetemi ne. Kur flasim me hadithe vërtet, hadith sahih. Edhe nëse janë hadithet ahad, nëse ju kujtohet për dersit të kaluam, çka ishin hadithet ahad? Në shtresat e transmetuesve ka një transmetues apo dy, nëse kalon në 3 veç fillon një lloj tjetër i hadithit, po për të bërë mutawatir hadithi duhet një shtresë e njerëzve, një xhamat, ja transmeton xhamatit tjetër. Kështu është transmetuar Kurani. Nuk ka pikë dyshimi mati. Mirë po hadithi kur transmetohet prej individave ka pas nevojë për kontroll. Hadithi ahad, pse i thon ahad? Ahad do të thonë gjuhën arabe individa, një nga një. E kur e transmetojnë kështu nga një person e transmeton hadithin, atëherë është dashur mi kontrollu këto persona kush është ky që e përcjell hadithin. Nëse ka qenë në rregull, hadithi është në rregull. Nëse ka pas vërejtje, me njerë hadithi është klasifikuese nuk miret për bazë. Do me thonë, me gjithat, ka fraksione që kanë dalë prej Mu'tezilive, këndej, disa, që janë diku për atyre, e mohojnë hadithin ahad, sidomos për akide. Hadithin ahad e mohojnë për akide. Pse? Se ku me ditë sa me qenë i vërtet? Edhe në Buhari me qenë hadithi. Buhari është libri më i vërtet, në pas Kur'anit, libri më i vërtet në literaturën islam. Pas Kur'anit vjen libri i, domethënë hadithet Sahih Buhariut. Këto fraksionet, Mu'tezilitë që vinë pastaj, si Eshari Maturidi, si Hizb ut-Tahrir, që si kanë do fraksione, këto i mohojnë hadithet, nuk i marrin për akide bas. Pse ka transmetuar një? Mirë, Allahu subhanahu wa taala, as ju ka shku mendja këtyre se kur e ka dërguar një melek me provahim, një pejgamberit. Ki pejgamber i kanë transmetuar tjerëve. Pastaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, sa sahabe i ka qenë në Mekë, asin Medinë. Cilë sahabe i ka qenë? Me bë davet thirrje. Mas pari, Mus'ab ibn Umair, që njihet ambasadori i parë në Islam. Ka qenë një sahabi. Thot dikush, jo, i ka transmetu fik atje. Jo, s'ka pas fik në Mekë. Në Mekë këtë akide ka qenë. Periudha me ka se këtë akide. Shikoni ajetet kuranore që kanë zbrit. Mus'ab ibn Umair kur ka shkuar në Medinë, çfarë daveti ka bërë? Një person, një individ ka qenë. Si është e lejuar me këtë përcjell? E sot kanë dalë do mendime të ndikuar nga filozofit greke, edhe i kanë shtim islam, edhe kjo smiret kanë thënë përbas. Megjithatë, në hadithin sahih, edhe nëse është ahad, e pranojmë nëse është i vërtetë. Pra, hadithi ahad del me transmetues sahih, miret përbas. Thënjet jashtë Kuranit dhe hadithit nuk janë bazë. Mund të janë thënje, i marrin parasysh, po jo bazë, nuk janë bazë. Ëndrat nuk janë bazë për argument. Këtë kemi tregu, kemi përmend shpesh. Ka dikush për fraksioneve sufiste, ato sufit, dervishet, e shen një ëndër, diçka, thotë xhamatit i kum pa pejgamberin, më ka thonë kështu me bë. Këto është fe kjo, nuk është fe. Apo. Edhe përmendëm si shembull që përmendin atë zhërgonin e popullit, ja dec na ka me të neve. Që kjo qëlime shka bojnë kur vdes dikush. Kjo është drejt prej fraksionit Nakshbendi. Shehi atyre e ka pa ëndër, çashtu që po pretendon ai. E ka pa ëndër pejgamberin. Ku më di që ka pa, se ka pa pejgamberin. Se i ka thonë, ka bë kështu, domethënë 72000 herë më thonë kur vdes dikush me bo la ilaha illallah. Kjo se ekziston kurkun as Kur'an, as hadith, as një imam, as një dietar s'ka thonë kjo.
Ki dervishi, shehi i dervishave Naqshbendi, e ka thonë këtë. Bile edhe xhamati se kanë pranuar janë. Pastaj çish më forcu kët, ndër ku pa pejgamberi ka thonë shumë mirë të bën. Çështu e bëjnë fejen këto fraksionet. Këto këtë janë fraksione devijume. Na për këtë çka i bëjmë, i kemi bazë këto gjanat e shnosha, si marrmi ëndrat, si marrmi thashë thonë vetë për bazë. Shiko kjo baza e tretë, thumë të tefekkeru, kërkon prej neve meditim të shëndosh. Me mendu shëndosh. Do të thonë mos manipulohemi me gjëra që secili çka i kujtohet me thënë diçka në fe. Pak e përmendëm edhe më përpara dhe tash, kujdesin në dallimin e mentaliteteve të njerëzve. Siç e morëm shembull, thirrjen. Duhet me pas se mentalitetet e njerëzve nuk janë krejt njëjta. A e dini thënien e Aliut radhiyallahu anhu, shumë një thënie të mirë ka thënë. Që flitni njerëzve me gjuhën që ju kuptojnë. A mos dëshironi ju ato dalin për feje? Që flasish me një gjuhë edhe s'të kuptojnë edhe i merr në qafë krejt pastaj. E pejgamberi sallallahu alajhi wasallam shumë ka bërë vërejtje të ata të cilët i stërhollojnë fjalët. I flasin ndëgjuesve me do fjalë që se kuptojnë hiç. Ai e din, është i vetëdijshëm ai. Është i vetëdijshëm se me çfarë gjuhë po flet. Duhet të shikohen mentalitetet e njerëzve se Allah subhanahu wa taala, edhe pse Ademin alayhis salam, do thonë është baba i njerëzimit, megjithatë prej tij kanë rrjedh raca të ndryshme. Janë shpërndana për botë. Raca të ndryshme ka. Këta kanë gjuhë të ndryshme, kanë zakone të ndryshme. Shumë gjëra të cilët nuk ka popull që habitet me një popull, ai popull habit me këtë tjetrin. Mirë po njeriu në këtë kohë bashkëkohore duhet me pas të shprehen ashtu një kulturë të përgjithshme. Bota është e vogël. Na nuk kemi udhëtuar në këtë botën, po i dim popullatën e Australisë, e dim popullatën e Azisë, e dim popullatën e dy Amerikave, të Evropës, e të Afrikës po ashtu. Na sot kemi një farë kulturë e dim. Edhe na duhet me ditë se si mos sjell ku të ballafaqohemi me këta. Tjetër është sqarimi dhe paraqitja e mirë. Nëse debaton me dikan apo sa më tepër e sqaron një gjë, e paraqet më mirë, jep një pasqyrë të vërtetë, debati ka më qenë më i mirë, biseda ka më qenë më e mirë, puna ka më qenë më e mirë dhe kështu me radhë. Sa më shumë shefën gjanat, e bëhen mjegull, ajo e bën që të ndërlikohet çdo sen, çdo çështje, çdo punë që e bën në jetën tonë. Kjo lidhet domethënë me këtë porosinë apo pikën e tretë, bazën e tretë, thumë të tefekkeru. Njeriu kur mendon shëndosh mirë, e ka parasysh edhe këtë sqarimin e mirë, është i qartë, i le përshtypje ndëgjuesit, të kupton mirë. Nuk i le domethënë gjëra të cilët nëse ndahet me menuaj, çka më tha, nuk e kuptova, e pat kështu e pat ashtu. Jo, domethënë sa më qartë është më mirë. Se na gërshetohemi, na njerëzit gërshetohemi njëri me tjetrin. Këtë përmendëm edhe javën e kaluar. Shikoni një shembull, një prej shembullave që Allah subhanahu wa taala e jep një ilustrim kuranor, ilustrim artistik, domethënë se si, domethënë Allah subhanahu wa taala e mëson pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Stili ngjashëm me të Ibrahimit, domethënë Ibrahimi alayhis salam është dërguar me një popull që baba i vet ka shit idhuj, mos flasim për tjerët. Edhe ai është dashur me përdor një metodë që është e ngjashme me atë për të nxjerrë njerëzit me kuptuar të vërtetën. E Allah subhanahu wa taala i thot pejgamberit sallallahu alaihi wasallam: "Qul limanil ardu wa man fiha in kuntum ta'lamun." Shikoni, unë domethënë jam i vetëdijshëm edhe për juve që ndëgjoni, se jeni njohur me mentalitetin e Mekasve në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ata kanë qenë mushrik. Mirë, kanë qenë mushrik. I kanë bërë shirk Allahut në çka? Në çfarë tauhidi? Uluhia, në tauhidin e adhurimit. Mirë, po tauhid rububia, tauhidin e krijimit e kanë pas parasysh. E din se Allah është krijues. Shumë mirë e din.
E Allah subhanahu wa taala pi thot këtij pejgamberit fillo prej çatje që e kanë tamam. Për me përmirësu këtë tauhidin uluhia. Se mi shku drejt, s'pranoj. Hajde vetë një herë, për që ati ku e kanë tamam, mas jo është kështu atëherë, për shkojmë të tjetër të përmirësojnë. Kulli meni lë ardu wa men fiha in kuntum ta'lemun. Thuju, thot, Allah subhanahu wa taala thot pejgamberit, thuju atyre, pyeti domethënë. Si pyetje retorike themi. E kujt është toka? Kush është sëndusja? Edhe çka ka në te? Nëse ju e dini. Shikoni përgjigja. Allah subhanahu wa taala shumë mirë e di. Se yakuluna lillah. Kanë me thonë Allahut. Ato e dinë, e njohin Allahun, e dinë se është krijuesi, Allah është krijuesi. Kul afala tadhakkarun, pse pak nuk përkujtoni me mendu këto gjëra rreth këtij realiteti. Kul men rabbus samawati sab'i wa rabbul arshil azim. Përsëri, pyetja tjetër e ngjashme. Thuaj, kush është Zoti, sënduesi, krijuesi i qiejve, 7 qiejve. Edhe shikoni këtu tek kjo. Wa rabbul arshil azim. Edhe Zoti, krijuesi i arshit të madhështor të madh. Allah subhanahu wa taala kur i thot pejgamberit vetë edhe për arshin, kush është Zoti i arshit, domethënë kanë pas dituri për arshin. S'po jo më japoni pyetje çka se din ata. Tash po shkojnë ka jo ana që i din, gjërat që i din. Kanë ditë arshin, e kanë ditë 7 kat qiej, se njeri që se di këto informata e shet qiejllin një. Allah subhanahu wa taala janë 7 kat qiej. Mbi që i mbështell qiejt është kursia, që i mbështell kursin është arshi. Kanë pas dituri edhe për arshin. Se yakuluna lillah afala tattaqun. Ato kanë me thonë Allahut, të Allahut janë. E po, si nuk keni frikë ndaj Allahut. Si s'keni frikë respekt. Kul men biyadihi malakutu kulli shay'in wa huwa yujiru wa la yujaru alayhi in kuntum ta'lamun. Përsëri pyetja tjetër. Pyetja ata në dorë të cilit janë sondimi kujt takon çdo gjë që Allah ka kriju. Apo kujt janë? Edhe Allahu i merr strehim tjetër, ama s'ka nevojë me mos strehu dhe Allahu të askush. Ama kretë kërkojnë strehim të Allah. In kuntum ta'lamun, nëse ju e dini. Se yakuluna lillah fa anna tusharun. Ato kanë me thonën, këto janë të Allahut. E tash shiko kjo përfundimtare, një herë ju tha, do me thonë, e felat të dhekkeron, pak me mendu rreth kësaj. Pastaj, a nuk keni frikë? Ma në fund tha, Allah po mashtroni, pse mashtroni? A vazhdoni këtë po thoni po në rregull, këtë kështu, edhe Allah po vazhdoni me qenë të mashtruar, do me thonë duhet më kthie në realin. Argumentet dhe thënjet të jenë të mbështetura në burimet e tyre. Do me thonë sikur që thamë edhe pak më parë. Dallimi mes të përgjithshmes dhe të veçantës. Ka gjëra të përgjithshme. Siç e dimë në jetën tonë të përditshme, shumë gjëra janë të përgjithshme. Edhe si gjykojmë në përgjithësi. Mirë, po ka gjëra të veçanta. Për gjërat e veçanta gjykojmë veçanti. Mirë, po dispozitat nuk bëhen në gjëra të veçanta, në gjëra të ralla. Dispozitat bëhen në gjëra të përgjithshme. Gjërat e ralla i kanë dispozitat të veçanta. Për shembull, Allah subhanahu wa taala kur e ka obligu namazin, në namaz ka obligu mu kthi ka kibla. Me nejtë në kam, kiam, me bo tekbirin, me lezu Kur'an edhe kështu me radhë. Edhe me thonë tash namazin duhet me falë, edhe duhet mu kthi ka kibla, me thonë dikush, po nëse jam në mal, kjo është rast i veçantë. Për çatë rast veçantë, nëse je në mal, si u thomi këtë njerëzve, valla ka të kthesh, që më falë. Jo, kjo nuk vazhdon. Në origjinë është mu kthi ka kibla. Ti shka je në mal, s'në pe gjenjë, ti falu ka të dush. Kjo është rasti i veçantë. Tash këtë xhamati vinë më falë në kam. Dikush, apo unë smunda, tash për çat që smundat në kam, i thëna ti ulo, jo këtë xhamati. A është rasti i veçantë? Apo? Përsëri ajo në origjinë jesin ashtu si duhet. Ama këto raste veçanta ka dispozita
dispozita të veçanta. Divergjenca dhe llojet e saj. Na domethënë kur tham me këtë bazën e tretë, thumë të tefekkeru, edhe him dialogje, domethënë him debate me njerëzit. Apo? E nuk janë këtë debatet njësoj. Në saher jemi, domethënë çapim shembull në fund të na qartëson gjanat. Jemi dalmi, domethënë prej shtëpive tona edhe ja të shkon puna në shopping apo diçka, ballafaqohesh me njerëz. Edhe mund ndonjëherë me tradë, ndonjëherë me debatu dikon, anë vend punës apo dikon tjetër. Nuk janë krejt njësoj. Lloji i parë lavdërohet njëra palë, tjetra janë. Për shembull, divergjenca mes besimtarit dhe jo besimtarit. Këtu kush lavdërohet? Besimtari. Se besimtari për ka krej, me besimin e tij ka feja Allahut ka. Jo besimtari ka krej, çka jo besim edhe çka ka pas saj. Lloji ditë kritikohen të dy palët. Cilat janë kur kritikohen të dy palët? Kur debati qëndrohet në polemik. E mirë, çka ka dallim debati mes polemikës? Debati zhvillohet me argument. Pala e parë kallzon mendimin, qëndrimin e tij, tregon argument. Pala e dytë tregon qëndrimin e tij, argumentin. Kjo është e mirë, kjo në rregull është. Mirë, po si të filloj pala e parë, jo sta merr menja, po çish ta merr menja, sta merr menja, i lën argumentet, kjo kalon në polemik veç. A polemika, siç kemi përmendur se Allah subhanahu wa taala kur ka dashur me shkatru një popull, ja kalon polemikën, kanë polemizuar me zi. Në këtë rast, kur është polemika e lavdëruar? Polemika është e lavdëruar ti kur don për shembull pranon, po pala e parë nuk pranon argumente. Atëherë ti çka dush mi tregu atij? Dush mi tregu fakt. Kalon te argumentet Kuranit dhe Sunetit, kalon në fakte. Për shembull Ibrahimi alayhis salam. Me nis me tregu Allahu më ka shpall, kështu s'pranon kërkosh. Për shka ka thonë, mirë, ju pa adhuroni zotra për pas Allahut. Edhe ka marrë një shembull. Kjo është dielli. Hajde këtë tipi tham Zot. Ai nuk i ka thonë për në me. Ibrahimi alayhis salam është pejgamberi i tauhidit. Nuk thot për një Ibrahim tash me bo shirk, si mendojnë disa. Vetëm ju tregu atij vetëm. Hajde pi thojmë diellit Zoti. Kush i ka thonë prej popujve diellit Zot? Japant. Japant, e keni po flamurin që kanë. Në bardh me një rreth të kush. Dielli është ai. Ata i kanë besu dielli, kanë mbet ajo të Japant. Për çat për habitëm ndonjëherë dikush e marr ndonjë majic edhe me flamurin japonis. A nuk e din se ajo është, domethënë e kanë pas për zotat. Duhet me pas shumë kujdes se çka veshin besimtarët. Para disa viteve ishte mod flamurat e Anglisë. Ajo kryq është. Na për çanta e mash, na për majica, na për kujt diçka. Me flamurat e Anglisë. Me pas kujdes. Ato këtë janë gjana, do thonë, çka adhurojnë dikush tjetër për Allahut subhanahu wa taala. Edhe kanë thënë dielli Zot. Edhe Ibrahimi alayhis salam, edhe këtij po thotë, ai dielli Zot, dielli perëndoi. Tha, nuk i besoj, tha unë, diçka që po perëndon. Shkoj Zoti, çka të bëjnë pas tash? Apo dul Hana. Hajde Hana, i tham Zot. Dul sabah, shkoj. Thas, nuk janë zotra, as kjo për mua, shka humbin, vinë e shkojnë. Po ja, Zot është çaj që e bën lëvizjen e këtyre. Shikoj çfarë metode ka ardhur në realitet. Neve na duhen kësi farë gjana, kësi farë shembuj, domethënë për të diskutuar, edhe me fëmijët tonë, me familjet tona, po edhe me fe tjera. Edhe këtu e kemi cek debati fetar mes ulemave të Islamit. A keni pasur ndonjëherë shpesh e përmendim edhe në arabisht ka ihtilaf, më ka divergjencë, ka më tepër se një mendim për një çështje. Sa më shumë i njohim këto, për neve bëhet më lehtë. Para disa kohëve ka pas xhamate të ndryshme, s'kan qenë të gatshëm me pranu diçka ndryshe. Me hin xhami, dikush më fal pak ndryshe, domethënë ka paraqit problem serioz te ata.
para shumë edhe shumë kohrave në Egjipt ka shku një dietar me me vizitu një shokun e vet, dietar tjetër. Kur ka shku atje, e din ju prej sunetit pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka praktikuar që në tekbiret, kur shkon ruku, kur ngritet për rukus, i ka thënë edhe durt. E ai ka praktikuar këtë. Ta i vendi se kanë ditë këtë. E kur ka shku e kanë pa në xhami ki Semi Allahu limen hamd. Piçon durt. Apo përsëri, jo vetëm në tekbirin e parë, kanë diskutuar kush është ky, çka u të bën, kanë dashur me mit. Shikoni pa ditoria. S'ka të fekeru, s'ka hiç. Në kap me mendue, pse të bën me pyet. Kanë dashur me mit tjerin. U ka thënë pastaj shoku vetë dhe ka pështu. Kjo dashuri e fesë nuk ka me vend. Ky fanatizëm nuk është me vend. Për këtë shkak, kjo na duhet neve shumë për me mendua. Në Afganistan janë medhhebi Hanefi. Edhe ka shku njëri, ka pas luftë atje, ku e di për çfarë vendi ka shkuar. Mirë po, kipi vendi tjetër i dëgjon ai praktikon shka si din atje, pi praktikon. E ka çu gishtin. E ka çu gishtin në të jatë. Kur e kanë pa këto, u ka çu njëri, e ka thënë gishtin. Çfarë pasoja, apo ka kibla me të ditë. Domethënë, këtë xhamati ka kibla, këti me fal namaz, që pa dituria, edhe pa kur nuk mendon pak, çfarë pasoja ka pas. Nuk ban, domethënë, jetojmë në një shekull 21 për shembull, sot zvan me rang si farxhan. Duhet pra umetit gdhendet pak, të vetëdijsohet, edhe me kuptu pak ma gjanë çështjen tonë. Të gjithë besimtarët nuk janë të një rangu. Këtu tash do të ndalemi pak. Edhe besimtarët nuk janë të njëjtit rang. Edhe pse pejgamberi sallallahu alajhi wasallam çka ka thonë, te krejt ka hajër. Te krejt ka hajër. Te besimtarët te krejt ka hajër. El mu'minu qawiyyun khairun min el mu'min dhaif. Wa fi kulli ma khair. Do të thonë besimtari i fortë është më i dashur te Allah sa ai dopti. Mirë, po të ditë ka hajër. Do ta shohim inshallah. Shikoni, ky ajet është ajet që dietar thonë ai vavi që ka hiktu, vavi është lidhës në gjuhën arabe, thotë duhet shkruhet me gjyrtarit. Pse? Allah subhanahu wa taala thotë në këtë ajet. Thumma awrathna al-kitaba alladhina istafayna min ibadina, librin Kur'anin ja kemi lënë trashëgim robërve tanë. Për cilët flitet, për cilin libër, cilët rob? Për Kur'anin, për kan? Muslimanëve, besimtarë. Thot, istafejna mina ibadina. I kina zgjedhur, shikoni sa njerëz ka. Njerëz ka plot. Vetëm tash, jetojnë mbi 7 miliard. Sa musliman janë për këtyre? Ndoshta 1 miliardin a e kalon ajo. Do të thonë, Allah subhanahu wa taala për këtyre, edhe shumë gjenerat pas gjenerate, nuk i pas ka bë këtë musliman, i pas ka zgjedhur. Valla që kjo çon me mendu pak se sa të ka nderuar Allahu azza wa jalla. Ki mujt më kon palën tjetër, ki mujt mos më kon musliman. Veç të ka zgjedhur musliman ti, çka zgjedha nuk bën ti të ndihesh pak i ndershëm, pas ka dallu Allahu, pas ka nderu, s'pas ka lënë në terr, s'pas ka lënë devijim, nuk pas ka lënë çat baltën e një ras. Istafejna, do të thënë, Allahu i ka dallu. Sa për këtyre që i ka dallu Allahu, prej muslimanëve, të shohim sa grada paska. Thot, feminhum dhalimun li nafsi. Ka për këtyre që ka, edhe pse i ka zgjedhur Allah, ka për këtyre që e kanë dëmtuar veten. Subhanallah, e kanë dëmtuar veten me mëkate, janë të zgjedhur. Allah i ka zgjedhur. Edhe pse ka bën, Allah e din. E kemi treguar një hadith pejgamberit sallallahu alajhi wasallam se enët e Allahut në dunja janë zemrat e njerëzve. Dhe Allah shumë mirë ka ditë në cilën zemër me vënu iman. Zemrën tonë e ka zgjedh për dikuj tjetër. Para në zemra jote e ka zgjedh Allah me vënu iman, zemra e dikuj tjetër kufër, me vënu kufër. Subhanallah. Pas ka për këtyre dhalimun li nafsi.
edhe pse qenë ka mëkatar, ka dëmtu vetën. Grupi tjetër thot, wa minhum muqtasid, ka prej tyre që janë mesatar. Wa minhum sabiqun bil khairat, ka prej tyre që këtë ka kalu, këtë grupe tjera i ka kalu me gjana të mira. Bi idhnillah, këtë ka bën me lejen e Allahut, me ndihmën e Allahut. Dhalika huwa al-fadlul kabir. E çka është një pëlqim, një vlerësim i Allahut, një vlerësim i madh i Allahut. Pra dallojnë tre grupe. Dhalimu li nafsi, që i ka bërë padrejtësi vetës. Këto janë muslimanë përgjithësi. Muslimanë përgjithësi. Muqtasid, mesatar që janë mu'min, një grad më lart se muslimanët e përgjithshëm. Sabikun bil khairat, që i ka të kaluar tjerët me vepra të mira, kjo është muhsin. Muhsin është grada më e lartë. Këto janë grada më e lartë. Kur e ka vet Gjibrili, pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Ahbirni anil ihsan, më trego çka është ihsani. E ka vet pikërisht për gradën, jo veprat e mira kështu, si veprat mira. Për gradë e imanit, çka është ihsani? Shikoj si është përgjigj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam te hadithi Gjibrilit. Ka thonë, en ta'budallah ka'annaka tarah, fa in lam takun tarah fa innahu yarak. Ta adhurosh Allahun sikurse me pa Allahun. Edhe pse ti nuk e sheh Allahun, ai të sheh ti. Ta bësh ti një ibadet edhe non stop je, domethënë i angazhuar se Allah po të sheh. Si e bën ti atë ibadet? Domethënë çka është grada më e lartë e imanit. Se dhe njëherë dikush edhe e bën ibadet, ndoshta falet, ama gutët sekondë është ta menë shumë namaz. Veç ta kryej se obligim. Një selam e jep, gjatë dytën selam të dera del. Shpejt gutët, dhe ka mend ndoshta të tërkon. Mira, ma që është i koncentruar shumë namaz, e bën si kjo grada, me gradën ihsan, është pak më ndrysh, është i angazhuar, është i lidhur me Allahun, e din është i vetëdijshëm se është për Allahut, edhe është i koncentruar shumë. Dallon edhe të ditë falën, të tretë falën, nuk janë njësoj. Këtë mund të paraqesim kështu, me ilustrim. Rrethi i jeshillt musliman. Shikoni sa shumë ka. Qasi që i kanë dëmtu vetën, me mëkate ka plot. Ama janë rrethin e muslimanëve. Në renda janë. Rrethi i verdh, muhsin, filloj më ngushtu. Rrethi. Këto që janë mesatar. Rrethi i kuq, muhsin edhe ma pak. Këto bashkë më grada më e lartë, u ngushtu rrethi. Mirë. Si mund t'i dim na, prej ka mund t'i dim kush çfarë grada është? Kur shkojmë pazar na, edhe blejmë diçka. Edhe e shohim na me najlona dikan. A mundna me ditë në cilin najlon sa kile ka? Dikun e godit, dikun jo. Çka për me ditë sa kile i kanë ata najlonat? Çka dush me çka dush me shërbi? Çka dush me përdor? Ha? Peshorën me? E çet peshore e merr vesh. Mirë, për peshorën për këtu, cilën çfarë grade i je? Që kjo është peshorja. Dispozitat e Islam, dispozitat. Besimi jot edhe dispozitat. Besimin nuk e shohim. Na besimin, do thonë ide veç Allahun. A mundna me pa, për shembull, sikur e sheh baterinë në telefon, kur është jeshil, kur është kuq, duhet më mungsh. A mundesh me pa imanin dikujt na? S'mundesh. Apo? Mira ma veprat i shohmi njëri tjetrit. Shikoni tash. Njëri që i ban këtë farzet, dikush që i ban këtë farzet, i ban këtë sunnetet, ju largohet këtë harameve, ju largohet këtë mekruheve. Që ki person, si shka ju duket? Gradën më të lartë. Tash, a ka njerëzit të cilët i ban këtë farzet, ama sunnetet ju hikin, diçka. Harameve krejt ju largohet, mirë po të bjendën i me kruh. Që ki është si i pari? S'mundet, nuk është. Ka grupi tret, dhe njerë dhe farzi i shkanë, sunetet më mos flasë. Bjendën haram, po me kruh mos flasë. Tash ki është si i diti si i pari? Nuk është. Dhe me thonë, s'muna me barazumi, bo këtë barabar. Sikur kanë thonë mërgjit. Si të besojsh në Allah, si i Bubekri je. Për s'muna të kështu. Zban, nuk on regull.
Për jashtë, o kjo, prej mrejna di Allahu subhanahu wa ta'ala. Nahnu nahkum bidhawahir, wallahu yatawalla as-sarair. Na gjikojmë për jashtë, Allahu i di të mbrendshmet. A është e qartë? Kjo me këto gradat që kjo na mund të mendojmë, meditojmë, të njohim diçka, të mësojmë, mirë po shumë është mirë me ditë, me thonë, me shpreh që nuk e di ndonjëherë. S'mundesh me ditë krejt. S'mundesh me qenë i gjithanshëm. Çaj është ka dom të jetë i gjithanshëm, mi kap krejt, ai sa kur hiç. Me të pa kur hiç. Edhe ashtu do, edhe kështu edhe nuk shkon. S'mundesh me krejt. E ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, men qala la adri faqad afta. Dënjëherë kush di me thonë për dënë çështje nuk e di, kurse din. Nuk e di, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ka dhënë fetva, çaj veç që ka dhënë fetva. A nëse ti përgjigjesh pa dije, ki bo Sot i vërejmë disa, bën debat, sot të xhamatet tona, sidomos të xhamat tekfir. Debaton, nuk di me ardhë në të vërtetën, s'ka argumente, në këne, hajde mallkojnë e vetën. Kush ta mësoj be këtë? Një, di, mere ti një debat, si ta zhvillosh me ata, s'di me qunë qosh, hajde mallkojnë, mallkoj e vetën. Mallkimi Allah që ka dalë, të mungojnë argumente. I bo si ato priftat e koncileve. Një, di hajde ta mallkojnë vetën. A qështo? Nëse të mungojnë argumente, leje, dorzo, jo me thonë hajde ta mallkojnë vetën. Zdi do me thonë qysh me qu disa të besojnë të ki. Me shka me qëksi trika. Hajde mallkojnë, nuk ka rregull kjo, nuk është në rregull. Nuk është metodologji e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Tash një përfundim, do me thonë, desi, ligjërata e parë, dita e treta, kjo që e banë tash, në përfundim, do me thonë, e ka se Allah subhanahu wa ta'ala, prej neve kërkon angazhim, tash do t'japim shemboj në fund. Kërkon prej neve angazhim. Pa tjetër të angazhosh për Allah. Mirë po, na këtë e dim së është realitet, se duhet më angazhue për Allah në zëshë. Po atë ajo duhet jetë, me sinceritet, këtë duhet me pas parasysh, qoftë ajo, në më thënë, vetë apo në grupë, kime gjetë metodë. Qatje ku je individ, si individ kime angazhu. Ke grupë, me grupë kime angazhu. Edhe, mos të harësh, se rreth kësaj dush me meditu. Për me dalë pas ta rezultatet. Rezultatet ndryqume. Rezultatet, më thonë, jo veç qashtu, po, me dalë me ideja se shiko, njëri kur punon në mësën, tu punue, ama jo, tash, kur punon dikush, a ki pas atë gjenë gabime. Psa e s'punon hiq, a e s'gabon, normal, sot të punu, s'gabon. Kush gabon, që e shka punon? E qaj ka me gabu sot, po nesër ka më qenë maj sukseshëm. A kish ka këshirë për si ajo vjera nusë, si thot, që ti pa krip, që ti asej, kujti shka, të nejt e pështet. Nusë e të punue, vjera për largë. E mëson. Disa shembuj edhe ta përfundojmë inshallah. Mas pari ta marrim edhe shembulltira jonë është pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Për juve besimtarë muslimanëve, shembulli më i mirë është pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Shikoni një kronologji të jetës tij. Meditimin e shpellë që e përmendëm. Sa ka medituaj, këtë që i thash dhe njerë kjo të fekkeruk me meditu, kalon e para. Ka shku në shpellë, është mbyll atje, s'ka shku me pëshu atje. Apo, ka shku ka pas gajle. Pastaj, kur i ka ardhë shpallja, ka bo thirje fshehurazi. Pastaj ka ardhë urdhërje, ka transferu thirjen në haptazi. Pastaj ka bo hijretin, se pat probleme. Kur erdhë Medine, me njëherë çfarë angazhimi. Shiko çfarë angazhimi ka pas. Xhamin e ka ndreq. S'ka shku me bodë një shtëpi, ta ndreq një vill, ta këshirë një devet mini ka, mëse ne. Xhamin e ka ndreq mas pari. Xhamin. Pastaj ka vllazëruar muhaxhirët me ansarët, kanë hashim një burrshteti i madh pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Çfarë punë ka bërë mëdha. Pastaj edhe nuk i ka lënë pjesëmarrjen në betejë. Sa beteja i ka marrë pejgamberi? Sa ka marrë pjesë? Krejt me marrë komplet 17 beteja ka marrë pjesë. Në të mëdhaja dhe të vogla. Ebu Bekr, angazhimi i tij në thirrje, ta marrë një shembull. Shikoni Ebu Bekri, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam kur ka ardhur prej shpellës, i kanë ardhur sa jetë?
5 ajete. Apo 5 ajete i kanë ardhur. Ka ardhur te Hatixha, pastaj shokun më të ngushtë e Abu Bekrit. Abu Bekrit i ka kallëzu. Ç'është ashtu po vjen diçka, shpallë. Sa mendoni Abu Bekri, sa ka pas detyri atëherë? Islami hapat e para. Shkëndijat e para. A e dini sa veta e kanë pranuar Islamin për Abu Bekrit? Këtë ato tjerë që kanë të përgëzuar me xhenet, këtë për Abu Bekrit kanë pranuar. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam i ka treguar Abu Bekrit, e Abu Bekri pastaj çat vdije pak sa produktiv ka qenë, sa bereqetli. Këtë që kanë përgëzuar me xhenet, këtë janë rezultate e Abu Bekrit pastaj. Nuk do me thonë dikush valla detyrim, po dush me ditë me përdor. Njeriu që është i mequr edhe me pak detyri bën ka rezultat. Pse e ka çat mendon? Me çka si thonë tani populli boti dare. Me çka din me përdor. Dikush ka detyri kur gjohiç. Do thonë duhet me qenë njeri produktiv. Çdo herë ta jetën e ka kaluar në përkrahjen e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Këtë ka pas angazhim ai. E ka kuptuar çka është pejgamber. Në hijrat, kur ka marrë me hijrat me pejgamberin sallallahu alajhi wasallam. Çi ka net disponim. I ka gjetë devet, jo atë jo. Edhe pastaj ka qenë njeriu i parë që merr hilafetin dorë mas pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Këto burrat të mëdhej, do thonë kodra, këto njerëz kanë qenë kodra. Disa shembull nga sahabët. Erkam ibn Ebil Erkam në Mekë çfarë angazhimi ka pas? Kur ka ardhur thirrja e pejgamberit, ka qenë fshora asnjë herë. Çka ka bërë Erkami? Ha? Çka ka bërë Erkami? Për çka njihet ky sahabi? Edhe s'njihet për gjëra tjera. E ka lëshu shtëpinë e vet e ka lëshu. Medresja e parë në Islam është shtëpia e Erkam ibn Ebil Erkam. Çati ka mësuar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam sahabët, pionerat e parë, elita e parë e kësaj, do thonë çati te shtëpia e Erkamit. Çike Erkami me këtë angazhim, njihet me këtë. Ai nashta s'ka mujt me bëj diçka, ma shtëpinë e ka liru. Te shtëpinë në mësoni. Apo dikush ka ndoshta të tërfush është Erkam, çiki sahabi për këtë angazhim njihet. Çështu ka angazhim me çket punë. Musab ibn Umairi ka qenë më i pasur në Mekë. Çdo vajzë ka ndruar me pas burr ata. Parfema që ka pas kës ka pas askush. Ka flet më ndafsh. Kur e ka pranuar Islamin? I kalon këtë i kalon, këtë. Bile thonë kur ka vdekje, s'kan mujt me jamlu gjenazën. Me jamlu krija i dalin kam, me jamlu kam i dalin krija. A ka qenë shumë i pasër. I ka braktis këtë për Islam. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, që këtë njeri, që këtë tri, kur ka ardhur puna para se me shku në Medinë, me bëj hijret, e ka çu këtë mas parit, me përgatit terrenin. E ka marrë këtë detyrë Musab ibn Umairi. E kanë pranuar Islamin në Medinas, pini njeriu. Edhe kur ka përgatit terrenin ka bëj hijret pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Nuaim ibn Mesudin Hendek, a din çfarë angazhimi ka pas? Nuaim ibn Mesudi bashkë atë kur ka ndodhur betejë Hendekut, ka qenë betejë më e vështirë, s'ka qenë kështu me numër. Që ka mundu sahabët në psikik, në mendje, ka qenë betejë Hendekut. Se që atëherë, mos ta kishin bo Hendekun, si sebeb, kanë mujt me hinë Medinë dhe me faru krejt. Selman Farisiu ka dhënë idenë për Hendekun, mirë po çka ka bën Nuaim ibn Mesudi? Nuaim ibn Mesudi që atëherë ka pranuar Islamin. Me kast nuk i kanë ditë se ka pranuar Islamin. Ka shku te pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, i ka thonë ja Rasulullah. Kur kush nuk e di për mua se kam pranuar Islamin, çka? A mujnë çka me bë? Çka ti shtithat me vetit zihen, se se din për mua. I ka thonë el harbu khida. Lufta është mashtrim. Na ndihmo me çka të mush. Ka shku Nuaim ibn Mesudi se njihet në këtë betejë se ki ka pështu. Që ata muslimanë në Medinë, angazhimi i këtij i ka shtu. Ka individ. Apo thot pejgamberi, methna e furada, në grup ose individualisht. Shikoj, individualisht ka shkue të ata të kampi i Mekazve, me Gatafanët, se janë bërë 10.000 veta, me dinja, me gjithë pulat edhe zoqët se janë bërë 5.000 vetë. 3.000 veta i ka pas me dinja këtë. Ato 10.000 vetë janë veç ushtarë. Qish mu me bërë dhe një sebeb me pështue. Nuaim ibn Mesudi ka shku edhe ju ka thonë diçka, kisha aleati ative, kisha meke ative, jahudit, kështu e jafë ka të regu, kjo është në ders në veti. Edhe janë përqa.
janë për çao dhe janë kanë braktisat vend. Janë këti prapë. Ka qenë sebeb, do të thënë, Nuaim ibn Mesud. Ebu Hurajra, tan jetën e ka quar. Çka i ka mbet për Islam? Këtë jetën me mbledh hadithe. Asnjë sahabi nuk ka të bue, do të thënë, hadithe si Ebu Hurajra. Hape një libër të haditheve. Ebu Hurajra. Ama diçka, Aisha ka thonë, ja Ebu Hurajra, kur mbledhet ti çka hadithe? Ka thonë, ja Aisha, ti tu i bë punë të shtëpisë, mu zort, do të thonë, kanë knu zort prej unësisë, tonet me pejgamberin sallallahu alajhi wasallam. Non stop me pejgamberin. Tu mbledh hadithe. Edhe për këtë shkak emri i tij përmendet shpesh. Pse? Numrin më të madh haditheve që ka përmbledh. Ju ka përkushtuar çasaj. Ju ka përkushtuar edhe ka dhënë maksimumin. Khalid ibn Walidi, kur nuk e shef në gjëra të tjera. Që nuk e shef si Ebu Hurajra me hadithe. Ama që për një luftë, çka përmendet? Khalid ibn Walidi. Strategu më i madh në historinë islame. Edhe nuk ka betejë që ka humb asnjë. Hiç kur s'ka pasu disfat. Këto veç disa shembuj janë, Shembull nga koha bashkëkohore pe marr shembull një marokian që ka punu në Itali edhe ta përmbyllim sa u bë. U bë shumë? Ha? Sabër edhe pak edhe shpejt. Shikoni, një marokian ka qenë shumë djaliri. Ka shku me punu, s'ka me ka qenë në Itali me punu. Edhe ki po qot herët po shkon punë. Edhe tash, do të thonë, flen natën, qot mëngjes herët me shkon punë. Dikush rrit tan natën, mëngjes me shku te shtëpia. Këto shka punena për bara. Edhe një ditë del, njënë këto që dalin për barave, shkon di hapak ne, 3 hapak ne, njën gjade, njën tretuar, një kamsh. Edhe tash, të shku kështu të ne, thujnë teqe, apo? Del në gjade, këtë në sabat të shku në punë të gutën, del një kere dhe i mshan këti italianit. A këtë djali, ki marokini të shku në punë, e sheket këtë rast. Se e shkelen këtë, ajë ka qenë 50 ave dikun, 50-60. Edhe shkon me ndihmu këti, a i keri hikaj, shka i kam shu këti, hik, ki shtrinjet atë në gjade, shkon ki edhe merë, jep, qka ka mujtë ndihma, që ka pas nevoj, e thirë ndihmën e shpejt, e qanë spital, edhe ata spitali ja marrin dhana që ka sjell këtë pacientin, edhe shkon këtë djali, pas shkon punë. Ki pas një javë 10 ditë ku e disa ka shkue, vjen veti, shërohet, edhe janë isë me vetë, shka u bo, shka ndodhi me mua, edhe kështu ki pas një aksident edhe ka prunë një djali ri këto. Kush është taj? Është thot një, thot që pëthojnë në Gjermania Auslandera. Thot pa tjetër me patë. E thirin atë djalin, kur vjen, ti thot, nuk je këtu i vendit? Jo, thot, a i vendit më ka shkelti, i huji për më një manë. Për ka i e thot i për Marokës? Qka i e me fejkështu musliman? Së është e mundër, thot. Ki, italianit është s'po beson se muslimani, pas ka musliman që bëj kanë punë të mira me një muë. Nuk është e mundër. Jo, musliman janë. Si be thot, unë musliman, unë në shkollë, na kanë mësue se musliman janë njerëzit ma tegër. Zdin me bo marvesh, zdin me debatu. Ketë me arë, me asi, me bojnë ketë shërë. Janë tegër, janë... Qështu na kanë mësu shkollë? Edhe unë pastaj, kur jam rrit, ketë jetëm ka kalu në barë. Flej ditën, këta natën e kalu në barë. E në sabah, qashtu i pim shkojt e shpia. E më ka shkel kerin. Qështu përsta më ka shkel kerin. Veç që thëtë unë e kanë më i shgënjim, dhe më thanë. Këtë dezinformata kanë e këto. Ajtë, po du me një prej teje, ti kalzam shka është feje islame. Se më pas kanë rejtë. E kur janë njësë ki djale, shiko qëfar rast e keni vëllëzë. E të nesër mund është më gjetë me një kësi rasti. Me të kërku dikush prej teje, kalzam për fejën tane. A jenë gjendje me kalzu për Allahun, me folë, për pejgamberin së nasën. A për fejnë islame, të regu ketë, a jenë gjendje me të kërku dikush. Këtina i kara, këti marokini i kara, ki për kërkon, kalzam për fejnë tane te atëherë, se ti të besoj, ti, ashet pas ke bo një punë shumë mirë, ke pështu më, ki fillan tash, të regon për imanin, të regon për islam, shartët e imanit, shartët e islamit, apo?
kur i tregon se këtë radhitje kështu, se na pastromi për më falë, e falmi që kështu 5 herë në ditë, ki e shef se ka një strukturë, këtë me renditje, këtë për shkon, ka pastërtije, ka kështu, thot ja, kjo ka në diçka tjetër. Për mu diçka e re, pas kom pas dezinformata. Thot, a ban thot unë më bo pjesëtare kësaj feje? Po, çka do të më bo? Shahadetin. E thot shahadetin. Edhe para më ndoni, iniciativa e parë, çka ka bo, ki hapi parë, thot edhe emrin do me ndru. E ka pas Alberto emrin. E ka bo Abdul Wahid. E ka ndru emrin. Minjëherë, sot në familjet ku ka Abdul Wahid, ka emrin Alberto. Albert. Në familjet islame, Ala Alberta ka. Kjo është njerim, kjo është me të vërtet. Edhe tash ki e ndran emrin, edhe e ka qelë një qendër, se ka thonë kam pasuri, edhe ta qelë një qendër. E ka qelë një qendër për mi thirë italianët në islam. Edhe ka thonë, ki vetë ka thonë raport, java nuk kalon mas pakti një italian pa pranuar, dhe më thonë, fejnë islam. Angazhim, shiko ki angazhimi i këti triut, kina është të s'ka pas detyri shumë, mirë për e ka bo një hajrë. Shikoni çfarë hajri ka çu pastaj ki italiani me thirrën e islam. Mos e nënçmo punën e mirë. Mos e nënçmo angazhimin tan të hajrit, se ku më ditë se ku del ajo. Për këtë shkak, domethënë, kjo çka folëm deri tash, qëllimi ka qenë kjo, domethënë. Të kemi parasysh se Allah subhanahu wa taala kërkon për neve angazhim, po të jemi sinqert, edhe pa marrë parasysh a jenë grup apo individ, edhe rreth mendo se çka mundet më bë në të ardhmen, mundet më bë një hajër shumë i madh. Na lutem Allah subhanahu wa taala na furmizon çdo herë për vepra të mira, e të na bashkon hajër, e të bëmi të hajrit çdo herë, e kështu të ndahemi për kësaj dunjaje. Elhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala Muhammedin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.